Ndonë se ka vetëm 2 ditë që nga nisja Big Brother VIP 3 duket se banorët e kanë marrë shumë seriozisht lojën, pasi vetëm në 48 orë ka pasur debate të shumta mes personazheve, por nuk kanë munguar as flirtimet mes moderatorit Meritjo Mjekiqi dhe Heidi Bacit. E teksa nesër do të zhvillohet edhe premi. Pritet që shtëpisë së madhe t'i bashkojnë edhe 6 VIP-at të tjerë. 18 banorë hynë në shtëpinë e madhe për të nisur kështu eksperiencën në Big Brother VIP. Banorët që hynë në Big Brother VIP 3 janë Alfi Rotani, Drini Zeqo, Eglaceno, Elvisi, Ervini, Gabriele, Gazmen Dujkashi, Heidi Baci, Ilnis, Sa Julian Deda, Lediona Gjeladinaj, Meri Sheu, Merito Mjekiqi, Rike Roci, Romeo Veshe, Rozalati, Sara dhe Vesa Smolica. Jeta e personajeve VIP do të mbajt në vëzhgim nga 100 kamera dhe shumë mikrofona që ndodhën në të gjithë ambientet. Ashtu si edhe edicionet e kaluara edhe ky vit pritet të ketë shumë surpriza. Debatet në shtëpinë e Big Brother VIP 3 kanë nisur rrullshëm që në 2 ditët e para, në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Protagoniste e sherrëve në shtëpi është moderatorja e njohur Rozalati. Pas debatit me aktorin e humorit Jul Deda, Roza ka debatuar këtë herë me gazetarin investigative Lediona Gjeladinaj. Konflikti verbal mes dy banorëve të shtëpisë nisi kur Roza tha si Lediona duket shumë e erë nga jashtë, por shumë e brish nga brenda. Komenti i Rozës nuk u prit mirë nga Lediona, e cila në replikat e saj kundrejt Rozës e cilseko të fundit si Liliputë. Do të kesh kota njohësh Ledionën, nuk është ashtu siç e parashikove ti. Ti qen ke një shqiponjë dhe shpresoj që të jesh një shqiponjë vërtet, sepse deri më tani nuk është se më dukesh shqiponjë. Të bësh zhurmë, nuk do të thotë që po flet e po kupton, i tha Lediona Rozës.